E tani erdhëm të thashë themet. E kësa i radhe do t'i përmendim emrat që kam pasur probleme me ligjen. E disa prej tyre u dënuan edhe me burg, si që është Fjolla Morina së fundme. Për pos jetës luksoze në këngët e tyre, apo në rjetet sociale, këngëtarët shqiptarë dhe ftyra tjera publike kanë tentuar të tregojnë edhe se sa gangstera janë. Tonë si janë kritikuar për këto paraqitje falso, po këto fytyra publike, ndjekësve të tyre ua kanë dëshmuar se janë të vërtet, duke pasur më pas probleme me ligjin. Emisioni Showtime do t'i sjellë disa nga arrestimet më të komentuara të VIP-ave shqiptarë. Si një nga arrestimet më të famshme deri më tash, është ai Fjolla Morinës dhe bashkëshortit të saj, Fisnikut. Fjollës të ufirin mes Kosovës dhe Shqipërisë muaj më parë, në çantë ju gjet një armë, duke bërë që ajo më pas të arrestohet dhe të qëndroj 4 muaj në arrest shtëpiak në Kukës. Këngëtarja ka treguar se qëndrimi 4 mujor në arrestin shtëpiak që ja kanë caktuar ka qenë një tortur për të, pasi shtëpia ku ishte nuk ishte as nxemje, as makinë të enjve dhe rrobave, madje as ujë të nxehtë. Po ashtu, Fjolla ka thënë se ka qenë shkaku i medjave që ja kanë rrit çështjen më të madhe. Ajo ka rënë në depresion, kurse vajzat e saj kanë përfunduar në spital, për shkak se janë terrorizuar nga ngjarja. Sido që të jetë, procesi gjyqësor i Fjollës ka përfunduar dhe këngëtarja u dënua me 6 vjet burgim. I komentuar ditëve të fundit ka qenë edhe arrestimi i moderatorit kosovar Meriton Mjekiçit, i cili zgjati pa kurrë dhe ai u lirua me procedurë të rregullt. Shpat Kasapi është një tjetër emër nga Esrada, që hynë në listën e atyre që u shoqërua në stacionin policor. Javë më parë nga mediat u raportua se Shpati u arrestua për shkak të lëndëve narkotike, por më pas kjo gjë u mohua nga këngëtari, ani pse në media kishte dalë edhe dokumenti që dëshmon të kundërtën e fjalëve të Shpatit. Bujë të madhe pati edhe përfshirja e këngëtares Elvana Gjata, në një përleshje mes të dashurit të saj dhe disa personave, për shkak se këta të fundit e ngacmuan këngëtarën. Nga ky sherr të ish bloku i vdekur ka mbetur një person. E kjo ngjarje ishte shkak që Elvana të zhduket për disa muaj nga syri mediatik dhe të zhvendosej në Amerikë. Edhe kur Abjetishi dhe baba i tij, Xheni, kanë vizituar stacionet policore për shkak se kanë thyer ligjin. Korabi u arrestua për shkak se këndoi në një hapësirë të mbyllur që ishte në kundërshtim me ligjin dhe masat anti-Covid, kurse baba i tij për shkak se doli jashtë kohës që nuk lejoi kur ishim në karantinë. Nga Gjakova, probleme me ligjin ka pasur edhe aktori kosovar, Sevdai Radogoshi, pasi motra e tij e kishte lajmëruar në polici, pasi sipas saj ai ushtroi dhunë fizike në të, si pasojë e një mosmarrveshje me syre. Kur jemi të aktorët, edhe mensor Sfaqiu kishte punë me policinë, pasi u raportua se ajo a bllokonte me vetur rrugën banorëve të kompleksit banesor ku ai jeton. Po ashtu, edhe moderatori nga Shqipëria, i njohur si Zogu i Tiranës, u arrestua e qëndroi në burg pasi u akuzua për prostitucion. Ka që kishim me këngëtar, aktor e moderator, tani do flasim për reperet problematik të skenës. Kampion prej kësaj kategorie për arrestime, aratisje e mbajtje burgu, pa dyshim se është stresi. Zënja me drogë, gjuajtja me armë e zëngat me persona të ndryshëm janë disa nga veprat penale për të cilat stresi ishte përballë personave të drejtësisë. Pasti në gjyq janë paraqitur edhe Fero, Kozman, Noisi e Geto Arselimi, të cilët kishin probleme me ligjin, qoftë për rraje, përdorim të lëndeve narkotike apo edhe për plagosje. Burgi jashtë Kosovës ka mbajtur edhe Getinjo, pasi është zënë me lëndë narkotike. Sido qoftë, se a do të rritet kjo listë, pritet të shihet në vazhdim me skandalet që do t'i bëjnë vet VIP-at shqiptar, qofshin ato skandale për show apo jo.